Pare se të filloj me videon, do juftoja të abonoshit në kanalin ton, të për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një oftimet e videove tona më të reja. Falimin deri! Ja si të eliminoni në mënyrë naturale e ndyre në gjak. Nëse vuani nga ndyre në gjak, atëherë kjo recetë është të përkryer për ju. Për shkak të jetës dinamike, keqë ushqyërjes dhe mungesës aktivitetit fizikë, Rritja e ndyrës në gjak është një nga së mundjet një aftë shpeshta. Ndo të personat me ndyrë të shtuar në gjak, mund të vërejnë depozita ndyrore nga indi dhjamor me njërë të verdhë në formë të kockave, ose në format të njëjeve të kapakve të sipërm të syve, ose në pjesë të tjera të trupit. Me përparimin e sëmundjes mundjes, vjen deri të trashja e murëve të arterjeve, duke kontribuar edhe faktorët të tjetë të rezikshëm, si që janë duhani, alkoli dhe nikotina. Dhe si pasoj e gjithë kësaj, për fatë të keqë janë së mundjet kardiovaskulare të cilat janë ndër arsyet kryesore të vdekjeve në botë dhe të këne. Nëse keni nivele të lartë të ndyrës në gjak, ju rekomandojme këtë recetë, sepse ju kanë dimuar shumë personave. Për bërësit, fyshtë të thatë dhe u thudmode. Këtë ilatë që përgatitin në mbrëmje dhe konsumojni në mëngjesë. Merë një tre fiqë të thatë dhe shponi me kruajtës e dhëmbës në të gjitha anët, duke formuar vrima, dhe pastaj vendoseni në enën e qelqit, në të cilën me herët duhet të vendosni 2 deciliter uthull thullmodha. Le të qëndrojë gjithë natën, kurse në mëngjes, hanë një që të tre fiqët. Mbetjen nga u thullmodha e modhës, mos e idhni. Por në të njëjtën, në të në vazhdim, pregatit një përsëri të njëjtën gjë, pra vendosni tre fiqët të tjerë për konsumim ditën e ardhshme. Këto 2 dl uthull përdojën i 7 dit. Pjesën më të madhe do të athithin fisht. Ditën e 8 meni 2 dl uthull të re dhe përserit e një procedurën edhe për një javë. Procedura për largimin e yndyrës zjatë plot 14 dit